Ta një këthe dhe thonë, po më urrit, thotë Bardi, sepse unë për para Edi Ramës kam Sali Berishën, po se vuri njëri në alternativ Bardin, o me Edi Ramën, o me Sali Berishën. Puna arë si bëhet opozita, a bëhet opozita me Sali Berishën? Unë them jo, Bardi thotë po. Por, po, gjove ti këtë që ta shumë po. Po, e them, pak më pare, them. Jo, tjetër gjë, tjetër gjë, tjetër gjë. Bardi thotë po, bëhet me Sali Berishën. Se kishte aty. E kishte edhe në ato sa do bashkohemi të gjithë. Nuk do flasi për ato gjëra. Ato që na ndajnë the pak më parë prap, ato që na ndajnë janë shumë më pak se sa ato që na bashkojnë. Çfarë ju ndan juve më shumë se sa Sali Berisha, po të pyes edhe një herë. Kjo është historia këtu me pak fjalë. Ti thua tani, meqense të erdhi Lulzim Basha aty, të cilin ti se njeh më, domethënë, tani u po shkoj te ky tjetri, se ky nuk është burr aq i keq sa që kishim menduar ne atëherë. Dhe ky na e mund ka Edi Ramën. Dhe në 14 maj e pam ne 510.000 vota thoni ju. Po, po si ishin 510.000 vota të Sali Berishës atje. Po të flasë se flet. Un po të le të flasë se retorika jote në fakt është përgjigja më e mirë sepse the gjithçka the, do të më referuar. Jo, më lagrida të flas. Gjithçka. Jo, jo, po sepse mund të të kisha ndërhyrë sepse po më citoje me gjëra të pavërteta. Po, ore, hajde kthejmë shiritin se të gjitha këto i theti si tash unën. Po, dakor. Domethënë, okay. Edhe çfarë të ndan që është më pak se sa çat bashkohet me zotin Berisha. Qytetarët na qytetarët. Edhe që ti i ke përpara Edi Ramës dhe Sali Berishës zgjedh Sali Berishën. Ti zgjedh të kundërtën, kjo është normale, por zgjidhja jote nuk të ndërhyj. Unë nuk zgjedh. Unë nuk të ndërhyj. Unë nuk zgjedh as Aliun, as Lulin, sepse as Ramën po duash ti se jam këtu për bartë. Nëse për ty do të ishte problem. Ka që i mall non grata. Po ti e vën, ti e vën në logjikën e çfarë zgjedh. Për mua është problem shumë i madh. Për mua është problem shumë i madh non grata. Po nëse do të ishte për ty, fjala vjen në gjithë këtë periudhë, të paktën do kishe përmend një herë që sot na Edi Rama, unë me Sali Berishën mund të jem në aleancë opozitare. Po sot Edi Rama është në aleancë qeverisëse me një non grata. A ka sot Edi Rama 3 deputet me kryetar Tom Doshin të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në grupin e tij parlamentar? Ka aleancë qeverisëse. Dhe çuditërisht për ty kjo nuk përbën problem.